Tandi, përshëndetje. Përshëndetje, Anjola, si që fatër dhe ju, është arrestuar Vladimir Gjuta, i dyshuar i kryesor për vendosjen e kryetorit në Kamaksin e Bashkim Tahiri, babajt e ministrit të brëndshëm Tenir Tahiri. Duhet të kësuar se Vladimir Gjuta është arrestuar së bashkë në shtetë tjetër nga Kosova, nërkoj që arrestimi të tij është bërë nga forcat e mëdha të tij edhe nga forcat operacionale të posaçme të cilët janë nisur nga kryeqyteti. Duhet teksuar edhe një detaj tjetër që pritet policia e Tiranës të ketë një deklarim për këtë arrestim, ndërsa tashmë është nisur nga kupsi Vladimir Gjuta. Ndërsa duhet teksuar se Gjuta është akuzuar edhe për dëbimin e një mesazhi kërkuar ministrit të brendshëm Tenir Tahiri vetëm pak javë më parë, ndërsa për vendosjen e sasisë së Tripolit, ngjarja që ndodhur në datë 10 shkurt të këtij viti, Gjuta akuzohet së bashku me nitin e tij Bastia Duka për vendosjen e Tripolit, por edhe vendosjen e një Tripolit i cili nuk ka shpërthyer ta në rrugës Muhamet Gjollesha. Do të theksuar se siç e thashë pak më herët, që pritet që policia e Tiranës të japi detajet e tjera lidhur me arrestimin e personit Vladimir Gjuta, ndërsa nuk dihet ende në rast se ka qenë një armatosër apo jo në momentin e pengosjes së tij në makinë. Andi nuk e di nëse ke zbuluar cila është lidhja mes Gjutaj dhe shtetasit arrestuar nga Kosova. Ende prandaj pritet që edhe policia të saktësojë dhe të bëjë të mundur se cili është personi i cili është arrestuar Gjuta, ndërsa nuk përjashtohet dhe mundësia që personi i cili është në origjinë nga Kosova mund të ketë qenë pjesëmarrës edhe në farmacia, edhe në vendosjen e Tripolit në farmacinë e Bashkimit të Tahirit. Prandaj mbetet për ta saktuar policia këtë fakt, ndërsa ne jemi duke pritur të dhënat më të fundit për këtë arrestim, ku pritet që rreth orës 20:30 të mbrëmjes të mbërrije rreth në drejtorinë e policisë së kryeqytetit shumë kërkuari për policinë në shtetin Vladimir Gjuta. A ka të reja të tjera sa i përket ngjarjes së ndodhur në shkurt të këtij viti pikërisht pra nga hetimet? Policia ka arrestuar disa persona, një ndër to është edhe një i afërm i Vladimir Gjutës, por do të thuaj se ai nuk e ka pranuar akuzën, ndërsa nga ana tjetër është telefonata fundi që është bërë pikërisht nga njerëzit e afërt të Gjutës. Edhe kjo është pjesa kryesore që policia, por edhe prokuroria është duke investiguar në këtë rast, ku edhe pritet të zbulohet edhe autorët e vërtetë të vendosjes së lëndës së eksplozive pritoj në farmacinë e babait të ministrit të brendshëm Tenir Tahiri. Andi, të falenderoj për të gjitha informacionet që përcollën në studion.